ideja është tu që duhet këmbgulni, duhet keni dedikimin, duhet t'i nxjerrni fundin në rast se keni problem tillë shëndetësor, duhet t'i dini në fund, pra duhet të vini rutinën në terezi, pra të vini doktorin, të vini higjienën, të vini si të thuash një sër gjërash, pra mos harroni absolutisht asnjë gjë, është një gamë gjërë, që nga mjeku, që nga çfarë mund të bëni për ta ndihmuar, çfarë ushtrimesh, çfarë mund të merrni suplemente, si mund të kujdeseni për vaginën tuaj. Kjo është ideja, kujdesuni për vaginën tuaj sepse e keni për një kohë të gjatë, është bërë aty për arsye jetësore dhe është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme.